Hajde. A jeni gati? Jepi shprepe. A jeni gati? Banor. Ja, jo, e kam ndryshu. Ajo do ketë ardhur, po ka qenë vendimi i marrë që në. Besart Kelmendi, njoftë me Nofkën e Gjestit. Sot për sa do. Okej. Finalist. Kur s'kishim vetëm finalist e kam. Finalist. Urdhro. Për disa nga ju, sot mbushen 115 ditë izolimi, po, me sakrifica, emocione dhe përjetime të forta. Ju jeni katër finalist e këtij edicioni dhe rruga deri këtu, edhe rruga deri këtu nuk ka qenë e lehtë. Zemër, po munona me emocion. Ndaj vëllai i madh ka vendosur që sonte t'ju bëjë një dhuratë të veçantë. Për herë të parë në historinë e Big Brother VIP, ju do mund të dilni nga shtëpia për të bërë një shëtitje me makinë, si një udhëtim lirie jashtë mureve të kësaj shtëpisë. Ma ka dalë mër vëlla, prit mër vëlla, ik. Po dëgjon. Po ik mër. Nuk dëgjon, nuk dëgjon, jo, nuk dëgjon Rozana. Ju, po, ju do mund të dilni nga shtëpia për të bërë një shëtitje me makinë si një udhëtim lirie jashtë mureve të kësaj shtëpie dhe si një moment reflektimi përpara finales së 19 prillit. Ky udhëtim mundësohet nga Momo Rent a Car. Momo Rent a Car ofron më shumë se makina, nga ato të thjeshta deri te ato luksoze, të reja, pa depozit dhe premium në çdo detaj. Ka dalë makinat e Momo Rent a Car gjenden në aeroportin e Tiranës, Shkupit dhe Prishtinës dhe mund të rezervohen vetëm me një thirrje. Momo Rent a Car, zgjidh të ndryshosh, zgjidh me të mirën. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Momo Rent a Car. Ej, do jemi secili makinë vetë, do jemi gjithë bashkë. Tani, tani, Aj, luap çuna.